Në fund të prillit të këtij viti pritet që të përfundojë procedura shitjes së aksioneve të klubit të futbollit Vllaznia. Shprehet kështu në ngrohtarja e bashkisë Shkodër Emilia Koliqi, e cila sqaron se ende nuk ka një vlerë të aksioneve të klubit Vllaznia, pasi çdo gjë është në fazën e vlerësimeve. Besoj se deri në fund të muajit mund të nëse ecë gjithçka mirë, kuptohet, nëse realizohen, janë plotësohen të gjitha kriteret e kërkuara dhe metodologjia e propozuar. Menojmë që deri në fund të muajit të paraqitet të bëhet vlerësimi, të paraqitet propozimi për në këshillë bashkiak për përqinjen e aksioneve që duhet të shiten dhe më tej shpallja e ankonit dhe përfundim lidhja e kontratës. Shpresojmë që nëse të gjithë këto hallka do të ecin sipas procedurave ligjore, afateve ligjore, mos të ketë ankimi me tjerë e tjerë, menojmë që deri nga fundi i prillit tjetë e përfundum me kjo procedurë. As stadiumi Loro Boriqi dhe as fusha sportive Rshetruzi nuk janë pjesa aseteve të klubit futbolli Vllaznia, por është emri i klubit, trofet dhe kampionatet, rezultatet arritura ndër vite që do jenë pjesë e këtij vlerësimi. Stadiumi Loro Boriqi është pjesë e bashkisë Shkodër, nuk është vetëm ato që janë të përfshime në pasqyrat financiare të si asete të trupëzuara flasim. Edhe fusha e Shitrusi është pjesë e bashkisë Shkodër, nuk është pjesë e asejteve të kësaj shoqërie. Sipas ngrohtarës së bashkisë Shkodër, kriteri për të hapur garën për blerjen e aksioneve është plotësuar, pasi deri tani janë dy operatorë ekonomik që janë pjesë e saj, por ajo refuzon të bëjë të ditur se kush janë. Operatorët ekonomik tash për tash jena në fazën e vlerësimit të ofertave dhe nuk mund të bëhen publike. Futet gjithçka që ka të bëjnë edhe me emrin e mirë të klubit të futbollit, i cili ka një histori shumë vjeçare, futet gjithë arritja që është bërë në vite, të gjithë kupat e kampionatet i fitume, pra emri mirë është gjaja më mirë, gjaja më e rëndësishme që na kena vu si kriter vlerësimit, sepse klubi Vllaznia ka një emër që dhe një tifozëri të jashtëzakonshme në krahasim me të gjithë klubet e Shqipërisë. Bashkia Shkodrës është pronare me 100% të aksioneve të klubit futbollit Vllaznia dhe se tashmë duket se procedurat për shitjen e aksioneve janë drejt fundit, por kush do e marrë ekipin Vllaznia? Aludimet janë të shumta, ndërsa nuk kemi asnjë emër konkret.